سر شما باید شما اون نو دو گازه ترمز پنگانه خوبه بابا Si që dhe jeni të informuar, sot si presidenti vendit dhe kryeministri i Kosovës, zhvilluam një takim të përbashkët, pra kryeministri Kurti, një takim që mendoj ka qenë i nevojshëm, ka qenë edhe i domosdoshëm, për të mirën e vendit, për të mirën e qytetarëve, për të sotmen por dhe të ardhmen. Lërsoj se pas takimeve që kam zhvilluar me lideret e partive politike, takimi me kryeministrin Kurti ka qenë në vazhden e konsultave për hapat e metutjeshëm që duhet të ndodhin dhe ndërmirën nga institucionet e Republikës së Kosovës. Prandaj konstatoj se takimi ka qenë i gjatë, ka qenë përmbajtësor, mendoj shumë i hapur, ku janë diskutuar gjëra të cilat kemi pasur vlerësoj këndvështrime konstruktive, është diskutuar për çështjet e mbrendshme, por dhe të politikës së jashtme, pra për interesat nacionale, prioritetet nacionale të shtetit Kosovës dhe qytetarëve të vendit, për reformat, naturisht, që duhet të ndodhin në vend që të vizim ma shpejt drejt perspektives evropiane, për zhvillimet dhe mundësit e reja integruese kombëtare, për rolin dhe fuqizimin e Kosovës në arenën ndërkombëtare, gjithashtu edhe për dialogun Kosovë Serbi, ishte konstatimi përbashkët se një punë përbashkët e bazave të institucioneve dhe e liderve politik të pozitës dhe opozitës mund të çojnë vendin më shpejt dhe më mirë përpara. Mendoj se ka hapësirë dhe ka substancë të mjaftueshme që më të përgjërajnë ato që na parafrojnë se sa na ndajnë për të quar vendin sa ma shpet në NATO, Bashkim Evropian, dhe për të ruajtur përjetësisht misin me shtetet e bashkuara të Amerikës. Ju falim dhe isho. Këta që ka pasë shumë kritika nga të gjithë kuti për në bëni marveshët e të ruaj e në të drinë Aleksandr Vučić, për të skëtuar të përgjishme të qëgjës të? Unë presë që në ditët e arshme të bej kërkesën e zyrtarisht tjetër që t'i drejtojmë Kuvendit të Republikës e Kosovës dhe do të prezentoj opinionet, qëndrimet, angazhimin tim për theksoj takimin e Washington në shtëpinë e Bardhë, ka qenë një takim në rëndësie të veçantë dhe historike që mund t'i ha perspektivë arritjes e një marrëveshje përfundimtare me njohje reciproke mes Kosovës dhe Serbisë, dhe shpresoj se me qeveria do të merë vendimet e shpejta dhe të qarta në kohë të durë që hapë rrugë drejt një angazhimit përbashkët gjithë spektrit politik, por i theksoj në tavolinë do jemi të bashkuar si Kosovë me një qëndrimin e ruajtjes dhe kultivimit e forcimit të interesit shtetëror dhe perspektives euroatlantike, prandaj duhet të fokusohemi në gjërat që janë parafruese me ne, mes nesh dhe jo ato që ne jetojmë demokraci dhe njerëz kanë një të qëndrime të ndryshme të cilat duhet të respektohen nga opinioni, por interesi nacional është mbi të gjitha. Për ta që nga u dëshëtu? E theksoj, unë duhet shpresoj se qeveria do t'i është në autoritetin e qeverisë dhe do t'i merë vendimin për katës të interesit nacional. Se pasën të kështë të kërbisë,
gjithë mirat, faleminderit. Taku veç pak, gazetor. Ma shpej. O, i kosto. I kosto. O, shë duka gjen, ej. O, i kartrin.